Aty u luftue, mund thëmë primrisht, nga ushtarë, luftëri shqimtarë të Kosovës, aty u shfaq një heroizëm, u shfaq një vendosmëri për të mos lëshuar territore, edhe për të përballur me serbin dhe në pikën e fundit. Jam komandant i atyre ushtarëve që e ndëruan Kosovën, e ndëruan kombin tonë dhe do t'jem ushtar deri në vdekje i kombit shqiptar. Ky ishte shpirti, ideali Tahir Sinanit. Ai të rjetën e ti ja kushtoi lirisë kombit shqiptar, prosperitetit të ti. Ky ishte fshati Gri, afër bujanit e Bajramcurit të Tropojës, pran malsisë e Gjakovës. Kjo është vendlindja e birit të madh të shqiptarisë, Tahir Mal Sinanit. Tahir Sinani u lind më 25 maj të vitit 1964. Ai ishte djali pesti i rrug Rizajt e Mal Sinanit, nga 8 djemt e një vajzë që kishin arritur. Ai u rrit dhe u edukua me virtytet e larta të atë dhe dashurisë. Dëshira babës të unë dhe porësia babës të unë ishte në veshanti i për gjithë fëmin, që kurdo që të jetë nevoja për atë dheun, për kombin, ne të mos kursejmë as jetën. Tahir Sinani hyri në historinë e re kombëtare me prirjen luftarake, diturinë e shkollës ushtarake të oficerve në Zallherë të Tiranës dhe përvojën në ushtri e policinë shqiptare, si instruktori stërvitjeve, shefi sektorit në forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe oficeri kampit të stërvitjeve në Tropoj e në Tiranë. Tahir Sinani ishte ndër figurat më emblematike të popullit shqiptar, i cili kishte ideal dhe luftoi për realizimin e ëndrrës, të vizionit të atdheut të plot e të lirë. Pas kushtrimit të komandantit legjendar Adem Jashari, ai bie në kontakt të drejt për drejt me drejtuesit kryesor të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe i gatshëm që t'i përgjigjet kushtrimit të lirisë. Në një rrëfim televiziv, Tahir Sinani ka shpjeguar motivet e tij, të cilat e kishin shtyrë që të angazhohet drejt për drejt në luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës kundër Serbisë. Mora shkak për të hyrë në këtë luftë, sepse nuk më lindte gjaku që më vlonte në damar të mi, së rrjedh nga një familje me të kaluar patriotike, që ndoshtë një është edhe hera e parë që prezentohen, sepse nënën e babaj tim e ka bënë vajza e Micekolit, e quajtur Miz Micja, ose si që quajtur në librën e tij Sulejman Krasniqi, Bleta. E mora këtë vendim për të kyçur në rradhë të ushtrisë qëllimtarët e Kosovës, i njësur nga shumë arsye. Shikonim televizorin, lexonim radion, lexonim gazetat, edhe mërnim vesh se çfarë po ndodhte në popullin e Kosovës, se si vriteshin, ndiqeshin, përsekutoheshin, ndiqeshin fshatra, shkatroheshin lagjet e qyteteve, vriteshin plec plakat fëmija, dhe të gjitha këto në bëndin që të brangosësh. Kisha disa ku që kisha njohë disa oficer
të ushtrisë shlejnëtarë të Kosovës, si që ishte Agim Qela, si li është i vrarë në Rahoves, dëshmorë, njoha i shefin e ushtrisë shlejnëtarë të Kosovës, zëtëri Bislim Zyratin, fillimisht në njohu në këta persona e u zhdi kryeziu nga fshati Pagarush i Malishevës, dy dit pa u fut në Kosovë, u takova me Dajen, Azem Syla, u futin në territorin e Kosovës në shumë dëshirë dhe vullnet për t'i shtuar një pusht ushtrisë shlindarë të Kosovës. Këm ardhën në Kosovë në datën 4 nëndorë, vitit 1998. Fillimisht janë vendosë në fshatin Pagarush të Malishevës. Jemi armë lanë, jemi të taku me shokë, me qenë ushtarë të nesërit, dhe ka qenë mas dite. Jemi nisë, kemi kalu kufinin, ka qenë rrugë shtirë, rrugë gjatë kufinin, mu kalu me qenë ushtarë, edhe kemi ardhë qëtu. Gjdo ushtarë, i të në zonë, kur ka hongër bukë më lanë edhe në sahonë, kur ka hongër qëtu. Edhe qëtu se si zinë kjo dhe e qenë vetë, rrëth që ti du dhe armatimi u palohke, u moshke plemja, kemi pushu, a shku të irin shpej, kanë rru teshat. Një mu i deti mi konë teren qësajt. Po edhe këtu, kanë respektu shok luftës u shtartë, kanë respektu popli fort. Që gjdo kush kur e logorit ke që ka lanë 9,000, e gru, e punën, puna konë, e është tharë për neve, pse mësë me respektu, pse mësë me dashtë. Kur erë në fillim, me shqiptani njeri shumë i thjeshtë, por në meni entuziasm të shumë të fuqishëm nacional. Për e aty, jam gjitur në malet e Divljakës dhe të Berishës, si që shqiu në përgjësi ato, konkretisht në fshatin e ri, ku fillimisht kam njohur drejtuesit kryesor të ushtrisë shqiptare të Kosovës, si që është zëtëri Ashim Thaçi, me pseudonimin atë kohë që mbante Gjarpëri, komandant Çelikun Fatmir Limën, komandant Rexhep Selimin, e shumë shok, me të cilët vazhdimisht kom bashkëpunuar, kom marrë urdhra dhe udhëzime nga ta. Në mes të nëntorit të vitit 1998, me vendim të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, Tahir Sinani angazhohet në qendrën stërvitore dhe komandon njësitin special për intervenime të shpejta të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, Arbri, në Divjak. Ka qenë një nga kuadrat më të përgatitur ushtarak për të përgatitur një njësi të tillë. Jo vetëm për mbrojtje të personalitetit të shtabit të përgjithshëm, por edhe për aksione të ndryshme. Dhe Tahir Sinani me një grup, ndoshta më të përgatitur të atij njësiti, ka marrë pjesë edhe në shumë aksione të tjera. Kështu që hapëm një qendër trajnimit në Berish, ku ai ishte një shef i saj qendre dhe i trajnonte të gjithë njësit vëzhguese pranë shtabit, po dhe njësive të zonave të tjera, në cilët e tregoj ke apsin e vetë. Ishte një ushtarak i kompletuar, edhe gjatë aktivitetit të ti, gjatë punës të ti, pranë shtopit të bërgjeshëm, pikrish në këto pozicione, e vërdetum se Tahiri ishte një njës shumë i mirë i arteve luftarake. Një prej momentëve kër ne ishim t'lodhur shumë, kër i thot një ushtarit, o ushtar, qo kokën se s'kem bënë i marrë këtu. Ishte një eprori jashtë zakonshëm dhe me ardhjën e ti, ne fitum një farbesimi, thu se morëm një bombë atomike, ndiheshim shumë të fortë. Eprori Tahir Sinani ka qenë një gatshëm, ose ka qenë një aftë që të na fusë në luftë pa armë. Për çdo ditë rështimet që kemi bërë me nxes, ka mojtë një fjallim, ushtarak të mirë fillt, një moral të pazavendësueshëm,
të madh. Për çdo mëngjes gjimnastike të mëngjesit që kemi bër, na ka futur pastrohemi me bor pas gjimnastikës, e cila ka qenë një për neve një diçka e paspjegueshme. Nuk kujtohet, isha në zyre duke pregaditur pjesë të plane operacionale dhe mendojshe se si do duket të kjo njësi. Dhe i ndëgjoj zërat duke këndu kjo njësi, ishte taman njësi që kishte pregaditur si në ndrështime, si në levizje, të përbartë të thëmë njësive gujrilje ose njësive të rangut të shëse marinceve, marinceve amerikanë. Dhe shof duke ardhë, kjo njësi duke kënduar, duke hecur, dhe ndalëna dhe shof, oh, qka është kjo tash? Kër shof Tahiri, ishte i vëthesht ato. Thëm Tahir, atë shpejt për 20 dit i prune këtë nivel, pa ta vëdneti im, ta vëdneti dhe i djemve të atë Kosovës, a është sa ma shpejt të pregaditën dhe sa ma shpejt të shirojnë vendin. Me një vullnet e përkushtim të madh, Tahir Sinani në malet e Berishës e në Divjak trajnon ushtarët më të zgjedhur dhe i përgatit ata për parakalimin dhe marshimin solemn të njësive elit të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës në manifestimin me rastin e shënimit të 28 nëntorit, ditës së pavarësisë së flamurit kombëtar në rrethana lufte. Unë kam kërkuar nga Tahire që të ushtria të pregaditet, të organizohet në atë njërë si që kanë festuar ata gjatë festave të 28 nëntorit, kura e ka qenë oficial aktiv në ushtrinë shqiptare. Kam dashur që çdo gjë të jetë e njëjtë ashtu siç ka ndodhur në kaluar në Shqipëri, të ndodhë të organizohet edhe në Berishë. I së bashku i përzgjellëm ushtarët më të mirë dhe ai krijoi një sistem speciale të pranë shtabit përgjithshëm dhe ushtroi një sinë speciale të brigadës 121 që një jemi në emrin dëshmorit Arbri Hapjep Zogaj. Ne nuk ishim do një përgaditje ushtarake, nuk dinim si të rështoheshim dhe ai filloi përzgjedhjen e ushtarëve dhe i përzgjedhte ushtarët që dukeshin më bukur, që ishin më të gjatë dhe kishte një farë lloj paknasie dhe ushtarët fillun të reagonin se duan edhe ata të jenë part në rresht. Ta ushtarë, do të ketë front. Do të ketë luftë, ju do të dilni të parët, po këtu qëllimi është që ushtria del sa më e fortë, sa më e bukur, sa më e madhe. Edhe ashtu e bëri. Festa 28 nëntorit reflektoi shumë pozitivisht edhe në popullat. Edhe pse ishte një ftoftë e madhe, një mjegull e madhe, do të thotë një borë e madhe në malet e Berishës, ai e pa të bërë një përgatitje të shkëlqyeshme. Dashur, ushtar dhe e pror, gëzuar festën e flamurit. Në festën e flamurit, ushtarët dhe eprorët e brigadës 121, të brigadave të tjera të zonës operative të pashtrikut dhe të shtabit të përgjithshëm, shprehin krenarinë për sukseset e arritura, në aftësimin
edhe konsolidimin e radhëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës në të gjitha nivellet. Ushtria qlirimtare e Kosovës në kohën e fundit është se cilin herë më tepër jem shuki u bashkanëzitur e pror ushtarak. Kjo ka ndikuar që nivelli i saj i përgatitjes dhe aftësimi i njësive tona të ngritet në nivel më të lartë taktiko-ushtarak. Në mbrëmje, në fshat të ri, Tahir Sinani me bashk luftëtar, kremtojnë bashk dhe zëtojnë përfitore të reja në luft për çlirimin përfundimtar të Kosovës. Komandant Tahir Sinani, për herë ishte në ballë të betejave të luftëtarëve të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës kundër forcave serbe. Duhet veçuar pjesëmarrja e drejtë për drejtë e tij në betejën në malet e Berishës, në qafë të Duklës, në Biraç, qafë të Pagarushës, në Grykën e Caralevës, në Blinaj, në Zborç, në shkollës të Malishevës e Anadrin, si dhe në Trenicë. Nga dëshmëria e tij për të marrë pjesë në aksione, mund të thonë që ka qenë një shembull prej të gjithë oficerëve ushtarak të përgatitur për veprimet e tilla. Tahir Sinani dallon nga shumë të tjerë, sepse ai nuk ka qenë njëri që vetëm të komandoj edhe të jep komanda, por ka qenë njëri drejt për drejt që ka dëshiruar të kyçet në front. Dhe më kujtohet edhe një rast që ka përshkruar edhe në tekstin e tij Recep Selimi, kur thot unë nuk muj vetëm t'ju mbaj ligjërata teorike ushtarëve nëse sprovohem drejt për drejt në front. Dhe aksioni i parë i tij, dikon ke qenë 12 vjet, ka qenë aksioni Biraçës, që ka qenë ndër aksionet më të suksesshme të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Disa nga momentet të cilat kanë lënë shumë mbresa në mendjen e zemrën time gjatë qëndrimit në Kosovë, mund të them se është 8 janari i vitit 1999, ku ishte gati për tush përfundimi i stërvitjes me grupin e parë të njësisë speciale, dhe me duke zhvetja ma tepër teorik e njëri i llafeve së saj punës, në që kishte kaluar 2 muaj e ca që kisha hyrë në Kosovë dhe nuk kisha shkrepur asnjë plumb kundër serbëve, dhe shkova në zyrën e ish shefit të shtabit përgjithshëm zotëri Bistim Zyrapit, edhe i kërkoj leje për të marrë një aksion kundër policisë ose ushtërisë serbe në ndonjë segment rrugor ku çrihej arsyeshme, i cili më tha duhet keni kujdes që mos të gjuni në kohën kur ata bëjnë ndrimin, sepse janë të shoqëruar me makinat e OSB-s. Nëse fundit më tha që merr kontakt me komandantin e brigatës 121 Haxhi Shalin me pseudonimin Topi. Dum një kërkesë më aplotsu nga jo, thot. Nuk po mojë unë, thot, me dalë para ushtarëve dhe t'ju tregoj për luftë që shbohet, ku ata kishin marrë pjesë në shumë aksione. E onë du me qenë pjesë e aksioneve, që nëse t'i tregoj, ta shosë se si shkrej pushka, ta shosë shka është, kur në jetën time se kam pragu, veç teori kam mësu. Edhe me atë bisedë që kemi pas, mbrana javës është organizu sulmi në qafë të Dulës, kryesisht nga Tahir Sinani dhe nga brigada jonë. Ne erdhëm në ora 4:50 parafërsisht aty, u pozicionum këtu diku 15 ushtarë për t'i pritur forcat që vinin diku në ora 10:40-45. Dhe në momentin që forcat paramilitare, policore vinë në pozicionin e rrugës që lëviz Theron Duel,
ne sulmojmë këtu në këto pozicione ku forcat paramilitare ishin me dy mjetet të blinduara dhe dy niva. Këtu është momenti i parë kur unë e kam ndëgjuar frigën e luftës, kur e kam provuar edhe fishklimat e plumbit. Biles qesha me shok e vllacës, sidomos me komandantin Zenel Zekulli, mos andaj vlen për t'i përmend ata njerëz se nuk mundem për t'i lënë, po u përmend emrat, se aty ishte vandami, ishte kujtimi, ishte Ajvaz Berisha, ishte Isuf Lumi, Muhammed Kyçiku me mitrolozin e tina që edhe pas i kam lanë urdhën ose sinjalin për të tërhequr, ai edhe 10 minuta mbrapa ka vazhduar të quhen të forcat serbe, mitrolozin model 84 siç e quhenim, e shumë shok të tjerë, të cilët në distancën 6 dhe në 16 metra e kryen të sulëm i cili u bën shkak që serbët të qanin dhe të vajtonin për kriminelit serbë. Rëndësi të veçantë i ka kushtu rrugës aksit kryesor dhe më honë Orlatë Kiev. Duhet të përmenë edhe sulmin që bënë në stacionin në Malishev, ku të hesin noni ka noni kontribut shumë marë në organizimin e këti sulmi, ku kemi pas dy ushtarë të plagosur, ku stacioni policisë ka qenë i demolum tërsisht. Në marsi vitit 1999, Tahir Sinani ishte komandant i zonës operative të Pashtrikut. Këtë detyrë, Tahiri e kreu me shumë sukses. Emrimi Tahirit në këtë moment përkon pas 10 ditësh përkon me ndërhyrje futjen e NATO-s në luftë. Për këtë arsye, Tahiri këto ditë mori për detyrë që të kontrollonte dhe të organizonte sa më mirë mbrojtjen e gjithë zonës Pashtrikut, për arsye sepse në zonën e Pashtrikut ndodheshin të gjitha institucionet e luftës. Ndodhej shtabi i përgjithshëm, ndodhej Agjencia Kosova Pres, ndodhej Radio Kosova Lir dhe më mbrapa erdhi dhe qeveria e përkohshme e Kosovës. Përfundimisht zona operative Pashtrikut ka ndryshuar në mënyrë rrethësisht shumë shpejt. Morali luftarak është ngritur jashtëzakonisht shumë te ushtarët. Ka bërë organizimin e nisive luftarake dhe ka futë në aktivitet plot, ku për flasë për aktivitet plot, dhe më thonë në veprime luftarake. Në gjitha vijat e frontit në zonë operativit Pashtrikut është intensifikuar sensi sulmus i nisive të ushtrisë të Kosovës, duke kombinuar luftën guerrile me luftën frontale. Bashkë me Tahir Sinanin kemi projektuar shumë strategji dhe projekte të rezistencës në zonën operative të Pashtrikut. Kështu që traset që u bën në Pagarush, në Shkoz, Semetisht, në Gollush, ato traset që i parapo Tahir Sinanin në u dashtën shumë në betejat e mavonshme. Nga dita kur Tahir Sinani ka marrë komandën e zonës operative të Pashtrikut, po thuaj më asë një ditë nuk e ka pasur pa luftime. Me ardhin e komandant Tahir Sinanit, gjërat kanë ndryshuar më të madhe në zonën operative të Pashtrikut. Sëherë që ka pas vijat frontit, ai ka qenë vijat frontit bashkë si komandant krah për krah me ushtarët e vet. Mirë po, pas asaj ka vizituar dhe popullatën civile, gjithmonë të ngrit moralin e tyne dhe të shpjegu edhe popullatën civile, të ngrit vetësimin të popullatës civile se vetëm lufta e shenjtë e ushtrisë qilimtare të Kosovës mund të largohet armikun nga këtu vëjtëse asgjë tjetër jo. Veçoja posaçërisht veprimtarinë e tij luftarake në territorin e Gallushës, por jashtëzakonisht një trimëri edhe votmohim pa shoqë që ka treguar në luftime të cilat janë zhvilluar në pjesën e Tarandës, në fshatrat e Dobërdolanit, kur kemi pasur një përballje vërtet jashtëzakonisht të rëndë me forcat armike. E kompani Tahir Sinani, cili merte pjesë drejt për drejt në luftime,
luftimet e drejt për drejta me armiku njëtën kohë, duke u balafaquar shpesher edhe me rreziqet, jashtë zakonisht të mëdha. Por ajo ishte një motivim i jashtë zakonshëm edhe për vetë ushtarët, luftetarët e lirisë, cilët kur e shiqshin komandantin e tyre, cili ishte drejt për drejt në logore, duke u balafaquar edhe me vdekjen, a ishte edhe një frymëzim, edhe një luftim më dinjitos në përballje me forcat e armikut. Duke vepruar me sulme të rrufeshme dhe të befasishme mbi makinerinë serbe, Tahir Sinani angazhohet në mbrojtjen e popullsisë civile të strehuar në vargmalet e Berishës. Roli i Tahir Sinanit si komandant i zonës operative të Pashtrikës, por në njëjtën kohë roli i Tahir Sinanit edhe si luftëtar i lirisë ka qenë i drejtë për drejtë në evakuimin e popullatës civile nga ballafaqimi me forcat serbe. A ishte në çdo vend për t'i ndihmuar dhe për t'i i evakuar dhe për t'i drejtuar popullatën civile. Në fazën më vendimtare të luftës çlirimtare, Tahir Sinani me bashkëluftëtarët e tij drejtoi me sukses operacionin Shigjeta 2 në zonën kufitare me Shqipërinë. Kam kërkuar dhe jemi koordinuar me Tahirin që veprimin luftarake në kufi me Shqipërinë dhe në fshatat mbrana Kosovës t'i koordinojmë. Jemi ullë, kemi përgatit një plan strategjik, jemi përcaktuar për njësit të cilat do të bashkohen, që ne pra shikonim që njësit që futën nga Pashtrikut, nga Bishka Pashtrikut, të takohen me njësit tona luftarake në mbrana territorit Kosovës. Zë bashku në ushtarë, aksionet që organizojnë në Malishev, Rahovec, Suarek, në pjesën Grykës e Lapushnikut, Blinaj, gjitha këto, aj bashkë në ushtarët e vetë që kishtë e pregaditur, triumfoj, doli sukseshëm. Më kujtohet, ishëm së bashku në betejen Grykës e Caraleves, në ofenzivën e fundit, ku së bashku me Tahir Sinanin e bon pengimin e forcave armike për dëpërtuar në rrëthinat e Blinajës, pranë brigadës 121 kumanova Tahir Sinani, minoj rrugët për mjetët blinduara, krijoj vijën e zjarit të re, ishte bashkë me ne, edhe drejt për drejt morëm pjesë në luftimet cilat ishin të sukseshme dhe penguam alterit ushtarake të forcave armike. Tahir Sinani shquhet sidomos në betejat përfundimtare frontale në Reti, Celin, Krush, Hoqë të Vogël, Nagafc, në lagjen e mulla bazve në Rahovec, dhe në betejat të tjera në Has, me qëllim të hapjes së koridorit e ndërveprimit me operacionin Shigjeta në pjeshkët e Pashtrikut. Aty u luftue, mund thënë tremresht, nga ushtarët të ushtrisë shqiptare të Kosovës, që shfaqën një heroizëm të rrallë. Kjo ishte një periudhë kohë e shkurtër, po tepër e ngjeshur me aktivitete të rrezikshme. Këto kanë dhënë shumë brezat tek unë, që janë të pashlyra, si që është dhe i pashlyra heroizmi, që ndresa dhe primëria e aty në djendë, që me gjithë kushtet shumë të pakta, pajisit shumë të pakta, i bën ballë dhe i shkaktuan shumë humi armikut në këtë zonë. Forca tona mbritën në lumin e Drinit të Bardhë. U bashkuan forcat e Pashtrikut, që sun drejtoheshin nga Bistrim Zyrapi dhe Fatmir Limaj, dhe forcat e zonës ditë operative i drejtoheshin nga Tahiri, dhe vije takimit e tyre ishte lumi i Drinit të Bardhë, dhe aty u takuan. Dhe koincidoi me të njëjtën ditë që Serbia mori vendimin që të ndalonte luftën. Më 12 qershor 1999, brigatat e zonës operative të Pashtrikut, në krye me Tahir Sinanin, hynë triumfalisht në Therand edhe në Prizrenin e Lirë. Pastaj, kur është luë dhe unë shkova për herë të parë në Prizren, takoj Tahirin, në foli për luftën, në folën shok të ti, për gjatë gjithë luftës, ne u mahnetëm me thëndrejtën e Zotit, a i
Tha, është një anërimja, një anërimja cilë u realizua, po në thonë të të gjithë një blazë. Dhe për këta ishte i gëzueshëm sepse arriti kjo fitore që u shlirua Kosova. Ishte një nga anërat që ai kishte gjatë gjithë jetës dhe porosin e babës tonë. Në tubimin e madh që u mbajt në stadiumin e kryeqytetit Kosovës, Prishtinë, më 18 shtator të vitit 1999, kur ushtria çlirimtare e Kosovës filloi fazën e transformimit në trupa të mbrojtjes së Kosovës, Tahir Sinani nuk hoqëdor nga ideali i tij për çlirimin e plot kombëtar. Jam shumë i lumtur që e përjetoj këtë ditë kur populli i Kosovës e gëzon lirinë. Atë liri që e fituam me aq shumë gjak, me aq shumë mundime e sakrifica, vin nga zona operative e Pashtrikut, nga jo zonë që përballoi pjesën më të madhe të luftimeve në gjithë Kosovën. Vin nga jo zonë ku ushtria gjakatare serbe psoi humbjen nga më të madhe në Kosovë. Jam komandant i aty në ushtarëve që e ndëruan Kosovën, e ndëruan kombin tonë, dhe do t'jem ushtarë dejnë vdekje i kombin shqiptarë. Rëft kombin shqiptarë, rëft popullu shqiptarë. Pas transformimit ushtrisë së çlirimtare të Kosovës në trupa të mbrojtjes, Tahir Sinani emërohet komandant i qendrës së stërvitjes edhe të doktrinës në Nashec, ndërsa në qershor të vitit 2000, komandant i shkollës së nën oficerëve të Akademisë Hamës Jashari të trupave të mbrojtjes së Kosovës. Në tubimet përkujtimore që u mbajtën pas luftës, Tahir Sinani i potencon në mënyrë të veçantë vlerat e luftës së lavdishme të popullit shqiptar për liri. Luftoja dhe Mjashari u vra bashkë me familjen e ti, pa u desh që të ngrihesh në kam Drenica, Drenica të njofton të gjithë Kosovën, Kosova gjithë Shqiptarin. Shpirti liridashës i komandant Tahir Sinanit nuk qetësohet. A ishtë promotor e strategi tri luftrave tona çlirimtare. Ishin momente jashtëzakonisht të veçanta për ne gjithë si bashkëluftëtarë në jetën ku edhe Tahir Sinanit. Por shpirti Tahir Sinanit duke se kërkon të diçka me tepër, atë edhe dëshmoj me bun për të qenë shërbim të një kauzë dhe kombëtare ku do që shkilishin të drejtat e kombit të vetë. Por në nëntor të vitit 1999, krisi pushka e parë në vizet e Kosovës lindore, një siditi special hidhet në fush betejat në Dobrasin e Konçul të Bujnocit edhe në Karadak të Preshevës. Kur ka orë në Lugin Preshevës, Tahiri, enda të thot padalë si ushtri u që përmo bëja, spari kemi hy dhe kemi po teritorin, se çfarë teritori ka Lugina Preshevës, gjithsesi komuna Bujnocit dhe ku janë stacionuar policia e Serbisë. Dhe aty kemi hi tek kodra nërmjeme, ku janë caktuar po aty prej kodrës, policia në punktin e konsulit. Këtu do të jetë pika parë, pastaj te Dushkoja pika dytë dhe pikën e tretë ka qenë mbi Luçan. Komandant Tahir është një ndështyllat themelore të krijimit, të ristrukturimit dhe të mobilizimit të popullatës të asajone për të bashkuar ushtrisë çlirimtare për Preshevën dhe Bujanës. Më kujtohet një rast kur në një moment komandant Tahir mbledh gjithë banorët e atyre rajoneve të Kosovës lindore dhe i bindi se të gjithë ata duhet ta mbështesin ushtrinë çlirimtare për Preshevën dhe Bujanës. Dhe po të shumë efekt ai fjalimit i dhe ditën e nesër me ata fillun menjëherë me angazhime si në aspektin njerëzor duke ndihmuar shërin shlimtare edhe me mjete logistike dhe luftarake. Deri në fund ka kontribu
që të zgjidhet problemi i Luginës Preshevës tamam si që meritojmë mbas luftës, mbas vullnetit të qytetarëve të Luginës Preshevës që edhe ato këtë jetë Kosovë. Tahir Sinani kreu edhe një obligim që ja kishte lënë babai, Mala. Në marrëveshje me drejtuesit dhe shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare kombëtare, organizoi shtrirjen e njësive të saj në trojet etnike shqiptare në Maqedoni. Tahir Sinani, me fillimin e luftës në Maqedoni, me njerë ka ardhë në shtabin e përgjishëm të ushtrisë lirëmtare, kontare, dhe për desa na edhe njëheshëm, a i tregoj gatishmërin e plot për angazhim në institucionet e ushtrisë dhe në ngritje të mëteshme të institucionet të ushtrisë lirëmtare, kontare, me qka a i tani më vendosi kontaktet me shefin e shtabit Gzimos Trenit. Tahir Sinani ishte në bashkëpunim me shtabin e përgjithshëm, ishte vullnetar i njohur në luftrat kontare që zhvilloheshin në trojet shqiptare, edhe në bashkëpunim me shtabin e përgjithshëm, Tahir i morë detyrë që të bëj vëzhgimin e këti teritori. Edhe ai me një grup ushtarësh, shok të ti, bëni një vëzhgim në majët e Korabit, në pjesën e fshatrave Tanush, Grekaj, Nivisht, Ribnic, Bibaj edhe Nistrovë. Si pas konstatimit edhe të ti, edhe atë që e bëm bashk, vendosëm dhe vlerësuam se atje ka kushtet zhvillohet brigada, e cila pas taj prej aty do të vepronte në rajonin e Mavrovës. Tahir Sinani ishte konglomerati i gjitha shkollave dhe praktikave luftarake të luftrave bashkohore për veprim organizativ si që kërkonte organizimi i popullatës, njësisht i popullit shqiptar, që përfundimisht për statusin e vetë të vendos në formë të armatosur. Gjatë një takimi me bashkombas në Kala të Dodës, afër Peshkopisë dhe Dibrës, në maj të vitit 2001, Tahir Sinani paraqet vizionin e tij se si duhet organizohet rezistenca e armatosur për lirinë e trojeve etnike shqiptare. Ja, mirë, inshallah, pesë muaj tjetër e bojmë të mund pesë gjithë dëshmorëve të kombit shqiptare, ma si thamë edhe pare që ata kanë ra për këjtë troje shqiptare, se Sanxhaki nuk është në kufë, se Sanxhaki është shumë lërë për i tumit, ma të ufë shqiptare, si që është edhe Vidohova e Korç, shumë lërë për i tumit, edhe është të ufë shqiptare dhe pak ma nëjnë ashtë Vidohova, pavarësisht nëse u vjem një ashtë vjem një të bujve, europianve kërësisht, atë e në troje tonat, edhe një ditë dhe tjenë tonat, në është i duhet edhe pak gjakë e shumë njërë, pa mo një ditë dhe tjenë tonat, që Zotë i ka kërëju shqiptare, në lajë dhvogë dhe qësa i ka kërëju Zotë i këtë tjenë dhe shqiptare. Që ati ishtë nëjtit tonë, veç luftarëve të ushtri shqiptare të Kosovës, që ishin prej aty në vendë që na po i thomë Kosovë, një bashkan gjithë nëjti edhe aty në luftarëve që kënë prej Shqipëri edhe aty në dëshmorëve që ishin prej kësaj pjesë tash që bota përnaj që për Shqipëri. Edhe duhet me falendru edhe atë popull, edhe të kukësit, edhe të dibrës, edhe të tërëpojse të krejtë kësaj pjesë që bëjdo Shqipëri, që i majti 600.000 Shqiptarës Kosovë, që i ushqejt, i përcovë, i armatosi, 10 edhe mira ushtarës të si Shqiptarës Kosovë, edhe i tako një pjesë shnetit edhe kësaj pjesë. Gjatë luftës në Maqedoni, Tahir Sinani komandoi brigadën 116 Xhem Gostivari, të ushtrisë çlirimtare kombëtare, e cila vepron në fshatrat malor të Gostivarit
korabit dhe të radikës. Në të gjitha operacionit ushtarake, komandanti Tahir Sinani shquhet me guximin dhe profesionalizmin luftarak. Jemi të bujt disa shok dhe kemi fërmon një grup që të përkravëm Tahirin dhe kemi vendus me arë në bjeshte karabit, si dhe masë në zërën në gësivarit. Shumë shpejt u arrit që edhe nga vise tjera të mobilizohen djemë dhe vajzat dhe të bashkangjitën në shqiptarë komtare. Mirë po, ishte një fakt i rëndësishëm dhe një pengeshëm e modhe e pozicioni ku ne duhet vendosim në atë pjesë, pëse ishte një teren tepër i thepisun, apo si them një konfiguracion i vështirë. Mirë po, me moralin që në dhanë të komandant Tahiri, ne arritëm që të shtrim një situatë atje dhe të krijojmë celulën e partë brigadës 116 gostivori. Për ka një periud shumë të shkurt, ne kushtimisht të më qliruam, por përhapëm një zonë të lirë në kuadrë të brigadë në zonën e gostivarit, që konsiderohet zonë bajagi e madhe. Në atë moment ka thonë lufta nuk marron në Gosivar. Ushtria qlirimtare, komtare, kur do të marshoj në Gosivarin e qliruar, lufta do të vazhdoj edhe në qamëri. Kudo që kishte shkelur këmba e komandant Tahirit, kishte zgjuar admirimin, dashurin dhe krenarin e bashkëluftëtarve e të popullit. Ishte bërë legjende gjallë, miti lirisë. Po në atë kohë gjatë komunikimit, a gjithmonë prezentohështë si Dardan Iliria. Kam dy raporte, një raport është data 23 dhe një është me datë 27 të Korikut. Ato e në ditë kur ai me shkrim ka raportu për ndodhit në nivel të brigadës të ti. Ndihmën që dha Tahir Sinani në ngritjen e ushtrisë lirimtare kombëtare, në institucionalizimin e ushtrisë lirimtare kombëtare është një ndihmë shumë e madhe, një ndihmë gati e pazavendësueshme. Në fund të Korikut të vitit 2001, komandant Tahiri së bashku me luftëtarët e brigadës së tij synon të minojë rrugët kryesore të forcave ushtarake maqedonase, duke përgatitur armatimin e sofistikuar të minave me telekomand kundër forcave të armikut në zonat malore të Gostivarit. Ishte dita e shtunë, nata e diellë, që ran të flejmë. Dhe kur u zgjuam, më ngjes prej atit momentit, komandanti Tahiri tha, hajde afroj këtu, tha, e hamë më ngjesin, edhe do t'i merrni detyrat, çdo kush për jush. Roli jem dhe i shokutem të rriut, i Sfazliut, ishte për t'i montu trotilat ekspozive që ishin elektronik. Dhe i murë në dorë komandant Tahiri trotilin, për fatë keq e murë edhe fitilin, edhe futin edhe trotil. Për një moment të teja, e pa pejgerin se dha një signal, i cili signal do në thot që me ndezjen e signalit, pre atit momentit, pre 3 dheri 8 sekonda jo aktivizohet dhe bon plasje. Edhe ndodhja i plasja. Kështu që mu më hudhi pre atit moment, më hudhi pre vendit të mëgjarjes ku ndodhi, më hudhi të 20-30 metre larkë. Në atë moment duke u largu, dëgjova vetëm zërin e vjollcës që i përmend të shokët e vetë. Vetëm e dëgjova, o të teja jeni gjallë. E atërës mu me automatizëm shkoj mendja, inshallah komandant Tahiri është gjallë. Në vendin e quajtur Zabeli Kukulic, në Tanush të Gostivarit, më 29 korik të vitit 2001, komandant Tahir Sinani bie dëshmor bashkë me 4 pjesëmarrësit të operacionit. Hyreminin Ebrahim Ademin nga komuna e Ferizet dhe Naser Ademin e Hisa Fazliun nga komuna e Gostivarit. Ndërsa u plagosën në rënd luftëtarët Vjollca Fazliu
dhe Hajrush Fejzuli. Shpërthimin e ndëgjuam të gjithë ushtria, se është zonë malore dhe e hoja për hapet gjithande. Lajmi ishte trënditës dhe demoralizuas për gjithë ushtrinë. Ishte një trënditje shumë e madhe për këtë brigadën e për këtë shqiptarinë. Me 29 korrik të vitit 2001, në ora 11:20 minuta, kishte ndodhur fatkeqësia e madhe, për të cilën ne e morëm lajmin në shtab të përgjithshëm, me një, të them, keqardhje që nuk mund të përshkruhet për humbjen të komandantit të brigadës, të një njeriu aq të nevojshëm, aq të përcaktuar, edhe aq të përkushtuar për çështjen kombëtare. Rënja e Tahirit në shok ishte humbje e madhe jo për veç për brigadën, jo veç për UÇK-n këtu në Republikën e Maqedonisë. Ishte humbje dhe është humbje e kombit shqiptar. Ishte një moment jashtëzakonisht i rëndë. Ishte shumë i prekës për familjen tonë dhe e pritëm me shumë dhimje, por duke qenë krenar për luftën e tij, për vendosmërinë e tij. Ëndra e heroit të lirisë kombëtare mbeti pa u realizuar, ashtu si deshte ai. Misioni tina në dhënien e betimit para flamurit kombëtar shqiptar gjithmonë e thoshte: vetëm deri sot mirët qamria dhe të lirohet qamria, atërës e di që e kom kry obligimin tim kombëtar. Ai bile shpeshere më kanë thënë që unë dëshiroj që se fundi të vdes në luftën në trujet shqiptare të që jenë të kupuar nga Greqia. Ëndra e tij ka qenë shqiptar në një flamur. Pas rënjes, Brigada 116 me emrin e Tahir Sinanit, ndërsa shtabi përgjithshëm i ushtrisë çlirimtare kombëtare e gradon general brigade. Tahir Sinani ishte general që gradat e generalit i fitoi me luftra, i fitoi me punë dhe aktivitete, nuk ishin gradat koltuqeve apo të akademive. Më 24 maj të vitit 2002, trupi dëshmori Tahir Sinani rivaroset në varezat e dëshmorve në Landovic të Prizrenit, ku përjetësisht pushon së bashku me dëshmorët e tjerë të kombit. Për nëzërim, komandantin Tahir Sinani dhe të gjithë dëshmorëve, një minutë heshtje. Lërdim që. Sot kemi ripërtrirje të ndjenjave, sot në është ripërtrirë dhimbja, por edhe krenaria për luftëtarën e trojeve shqiptare. E gjithë kjo ndodh me rasin e rivarimit të dëshmorit Tahir Sinanit. Familja Tahir Sinanit dhe Marsia Gjakovës ja pat falur birin e vetë Kosovës dhe shqiptarizmës, se këtu e deshti dhe i të jetonte, punonte, luftonte për lartësimin dhe bashkimin e trojeve shqiptare. Se kush ishte Tahir Sinani, Griqori jetu për liri, e tha Pashtriku, e tha Kleçka legjendare, e tha Presheva dhe Bujanovci, e tha Tetova dhe Gostivari, dhe të ta tërgonin edhe Qamria dhe trojet etnike shqiptare. Nëse komandon Tahiri dhe të tjerë luftetar, nuk do t'i ndanë të vdekja. Pra, a i kishte shpresa dhe vendosmëri për të realizuar vendimet e kësaj lidhje të shenjt dhe për të quar deri në fund amanetin e rilim dhe zetan dhe gjakun e derdhur të dëshmorëve për liri.
në shenjë respekti për veprën madhore për Kosovën të komandant Tahir Sinanit, bashkë luftëtarët e ti, për familjen e ti, në Prizren, ndërtuan një shtëpi të re. Por fëmijët e komandant Tahirit vinë nga Tirana. Ata vizitojnë shpesh nga bashk luftëtarët e babait të tyre dhe evokojnë kujtime nga periudha e luftës për liri. Po, kur ka shku në fillim, kam qenë vetëm 6 vjeqe. Mbaj mend nga e ko, por e di që gjithmonë e kam përcjell mungesën e ti me dhimbje, më ka mungu gjithmonë. Pikërisht edhe për ditëlindjen time, ka qenë data 3 qershor, e di që ka ikë, e kemi përcjell. Herën e fundit që kena folën në telefon, ka qenë për ditëlindje të motrës, me datë 24 korrik, 5 ditë para rënjes. Ajo ka qenë momenti i fundit që i kam dëgjuar dhe zonë. Të gjithë shokët e babait tim që kanë dëgjuar të flasin për të, kam dëgjuar që kanë thënë se ishte shumë fisnik, bujar, dhe shumë të rinë. Një jam shumë kënari për të. Kjo është një domethënie shumë e madhe për mu. Është realizuar ideali babai tim i gjithë dëshmorëve të kombit. Pra bashkimi dhe çlirimi i Kosovës, shpallja pavarësisë së saj dhe... Kjo është një hap i madh, si themi. Jam kënari për ta shumë dhe... E di si... Edhe tisha i gjallë tash... Jo ku kifë ka plëcu, pak dëshira si... Po... A i ka pasjet me konë gjitha trojet shqiptare bashkume. Tahir Sinani është vetdije historike për shtetin kombëtar. Ai përkujtohet dhe do të nderohet për herë. Ai është embleme dinjitetit kombëtar, që shqiptarët janë zot në dheun e tyre. Shumë institucione e sheshe në Kosovë dhe në Shqipëri, mbajnë emrin e komandant Tahir Sinanit. Në lagjen pas Kuqarmë të Tiranës, ku një kohë jetoi komandant Tahiri, shkolla nëndvjeçare është pagzuar me emrin e tij. Unë ndjej veten shumë krenare, gjithashtu dhe familja ime. Këtu së bashku me motrën dhe vëllain tim, ne kemi bërë edhe 9 vjet shkollë dhe kjo është një gjë që na lidh ne me këtë shkollë, por plus kësaj shkolla mban dhe emrin e babait ton dhe kjo na shton lidhjen. Në rritë krenarin për babajnë tonë dhe veprën e ti. Gjithashtu, në bënd të besojmë se veprën e ti është vlerësuar dhe ai nuk dhe të harrohet asnjëherë. Ta
Tahir Sinani tashmë ka hyrë në panteonin e burrave të mëdhenj të kombit. Nga qeveria e Republikës së Shqipërisë është shpallur dëshmori kombit, kurse në vendlinjen e tij në Tropoj është shpallur qytetar nderi i Bajramcurit, i Kuksit edhe i komunës Paskuqan të Tiranës. Është lauruar me medaljen e artë luftëtari Lirisa Demjashari, të presidentit të Republikës së Kosovës dhe të shtabit të përgjithshëm të trupave të mbrojtjes së Kosovës, si dhe me shumë dekorata e mirënjohje, gjithandej ku ka vepruar. Heroizmi, trimëria e Tahir Sinanit, është përjetësuar në shumë poezi dhe publicistik, si dhe në shumë këngë të rapsodëve popullorë.